Gëzuar, e mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Mirë, vena po, qipsat po, po krejt. Kamini po, musafirja ma e mira botës po. Dëmër, lem për një me edhe një herë prej zemrës me të falenderu, që ki gjithë kohë me ardhë. Falenderit ty. Se ta di agendën, e di edhe sa selektive je në kejtë përgjedhjet e tua, se të kushkon me nejtë, me kone kalon kohën, seriozisht. Faleminderit që ma ke jap këtë privilegj edhe këtë knaqësi. Privilegji është jami, faleminderit e utë. Gjithë është jami. Ju. Leta, okay. Mos shtyham. Gjatë s'po shtyhem. I love you. Ashtu si të shpreh dashnim pe feminist që kam hala për ty. Forever. Qysh je zamër? Ai mirë. Mirë. Po dokësh si gjithmonë. Shumë bukur. Edhe ti. Ata kum kallzuni me një sekret unë një herë që të kum kallzu po bënai sa çfarë fan se jot ja un kon pe që un kon fëmijë edhe që shkom shku. Me prezentu një bajnes një domëshe në përdit lindje, unë konë famous, pa e pata më gjithë, zdi ku më ka ardhë mua ajo një fotografie jotë, ja tje vogël, me flok dredha, dhe ku majtë atë fotografi si me pas, të me thonë shpe ku majtë, të uta krasnishi, të njetën, halo e kom atë fotografi dika, e pa besu me gjithë, me një fustan, me një farë, karnera, diçka kështu edhe krejt të kesh. Ka qenë me siguri për një revista, në isanë? Revista ose për një farë kaseta në atë ku albumet ka ndalë në kaseta. Atë kujtohet edhe kaseta u kone kaltër mbëllë. E kaltër mbëllë. Kaseta e vëtë. Edhe fustoni u kone qashtë të bishka. Që zemra, ti kishë në fanca, veç unë mbetëm e devatë shme. Nuk po moj me besu. S'po moj me besu të u ta krasishi. Qashtu ashtë, të pas dëshirë të madhe, gjithmonë një më konë për fuqizimin e grave, edhe emisionet e mijat ma parshme kam pas dëpoj gjithmonë me botën tonë, që është e pasun shumë. Mirë po, kum pas dëshirë me të vërtet me i gjithë dhe të emra, që kanë që ka me tregu, që janë sinonim i fuqis, i suksesit, i guximit mbi të gjitha, edhe natyresht që në listën tem em një të konë kështu jo vishë që e njës me apë falimderit ty edhe për gjatë viteve unë folja për veti sinqeresht për njërë shumë sinqer që je konë me mu gjatë krejt jetës, rritjes, zhvillimit pavarësisht që ti vetë je konë fëmina atë kokur ke njës po ke qenë jo vishë për mu inspirim në kuptimin e plotë të fjallës po ke qenë edhe për shumë qika e që jënë sot gra, e që jënë edhe matreja dhe krejtë, sepse për me e majtë pjedestalin, me e majtë primatin, që shkem rriti me e majtë për gati 4 dekada, se gati qatë sa ki jetë, ki edhe karierë. 37 vjetë i kom karierë. 37 vjetë karierë. 37 vjetë. Ekstrem. Wow, do me thonë, kjo është për një me shumë e rollë, sepse ka njerë që kam fillu, po kam pas pauza shumë gjata ndërmjet, edhe shpesh i referohen 30 vjetë karierë me 20 vjetë pauzë, ti nuk të të skandodha jo. I kom pas 2 vjetë pauzë, ku kom qenë e smut njerë. Paramendoje, kështu që rrënë me të vërtet 37 vjetë të pljota karierë. Edhe po du pak, edhe pse unë ja kom dediku ma shumë krejt këto rëfime sfidave, asoj pjesës që publiku nuk e shë, na e kemi pa gjithmonë Adelinën të bukur, të pozitive, me ato koreografit që se di atëherë së shdit në dështa mirë asë koreografia që ka është i kishpik, edhe mos flasë për stele, për krejt risit që i kipru, është e vërtet, edhe na ki bo thjerë se atëherë se kemi pas telefonat, na ki bo me kuptu që wow, pas ka edhe qështu, po di ka dikush edhe qështu. So pak po du mu këthim rapa, unë e moj me më përshamullë edhe një emision televiziv, shumë moti, ku ke qenë edhe prezentu se atëherë bashkë, edhe ki këndu, edhe ka pas fmi edhe unë që ndrojshë a me qenë pjesë atë unë e fmive, po në. Dhe që po kom qaf pak me më këthim prapa nko, qysh, e sheti krejt qatë periud, që shë kujton Adelinën, qatë Adelinën e vogël, sa tu ka do ka jo e fështirë, ose ka një herë njeri me ndonë në shta që kur din ma pak, edhe përgjithsine merë ma letë. Sa mirë ma më pështove, më përgjigje. Ka qenë shumë e letë kur kom qenë fëmi, se kom pasë shumë pak përgjithsi. Përgjithsia jame ka qenë me dalë me knu. Po, ato që ke ditë me bo. Ato që din me bo, edhe eventualisht me valzua, jo ka qenë opcionale, mami më ka thonë nëse do më valzo, nëse do më valzo, bën që ka dush,
po ka qenë shumë ekstremisht e lehtë se e kom bërë diçka që po du me bo. A, po flasim gjithmonë për periudën fëmi, fëmini, do me thonë Adelina këngëtare për fëmi. Sa vjetë ke po ashtë 6-7? Dikon 6 kur kom fillu me këndu. Po. Ma herët, para se me fillu me këndu, dikun ka 5 e gjys, e kom pas një emision të amin në radio, që ajo m'ka dhoni farë vetbesimi, wow, me gudzu mu këthy në moderim, se thësha hajtë që ndoshta mu i me bo, ma se e kom bo kur kom qenë e vogël. Kom pas një emision të amin në radio, e mas asaj kom një 6 muj mas emisionit, kom fillu me këndu. Edhe nuk, me të vërtet nuk ka qenë e fështirë, se kom pas me shku deri në shkollë, mas shkollës mi kryo aktivitetet e këndimit si loj sporti. Ma vonë pasaj bëhet ma efshtirë. Po, ma vonë është bëhet ma efshtirë, për ti mami në ekipas gjithmonë. Mami gjithmonë, mami ma ka shtru rrugën, po. Edhe unë veç kom hecë, prandaj ka qenë shumë e letë për mu. Po që për të me sigurisë ka qenë e letë, se natë qenë, po... E tash që jom nanë vetë, po, që e kom u diksin, tash e di sa jash zakonisht e efshtirë ka qenë për te. Jashtë normales. E vërtet, sepse ajo me të vërtet ka qenë një gru tepër e fort, shumë shpat. Shpat. Bash shpat. Ka qenë nanë, gjithmonë e ke pasë më ngjesin drekë ndarkë në shpe, ka qenë me edukimin tonë, me mësime, me gjitha, ka qenë menageri joni, jam e dhe i zanë finës, ka qenë gru, ka qenë bur, ka qenë truproje, ka qenë stilist, ka qenë frizer, ka qenë make-up artist, ka qenë motër medicinale, doktor, gjitha. Kja rruhe për që ka pas qef shumë dhurata, mjë. Edhe dhurata, po edhe babadime. Dhe me thonë, ajo pash babadime. Muna ka qenë edhe babadime. Unë e majnë menë kërë e këmë linë tarën, dhe me thonë, asë nuk nga ka ra me u taku, po ma ka dërgu një dhurat, gjësësi, për mes krejti tërkuj, që veç gjësësi duhet me pas dhurat. Më ka bo shumë për shtypje, se me të vërtet, ma ndikum dëgju prej njerëzve që ka qenë shumë edhe zëmërgjojnë. Ka qenë, aty nuk i përngjaj, as pak. Jo që jam dorë shtrënguar, po shumë her ju ka keqë përdora, jo, edhe kom vendos, i kise vapit e mos hynë gjëna, thojnë. Kom vendos ma pak, se ju ka keqë përdora shumë her. Njerëzit kanë tendencë të na me marë zemërgjërsin për dopsi, me marë mirësielin për dopsi, e tjera, e tjera. Oshtë i farë tendencet, e na, edhe i komik. Po të kuptoj, shumë shpesh, për shambull edhe nëse nalim edhe i këqyrim fatet e njerëzve që kanë fillu karierë shumë herët edhe në Hollywood, pak prej ty në kanë ditë me e majtë për kod gjatë. Do me thonë, fatë mirësisht kemi edhe shambuj që qysh prej moshës 5 vjeqare kanë fillu edhe sa të vazhdojnë më konë ndoshta idhujt ma të mdhaj tonët, të publikut në përgjithsi, edhe tja ke dojlë me që një ndërta që me të vërtet është e admirushme. Po të regojm që ajo periuda që po thukur je kone vogël, ke qene vogël, se ki ditë sa është e fështirë, se ki njoftë rrugën, kur e ki kuptu që, wow, unë jam e famshme, kokna e famshme, njerët ka ndashtë veç me të pas, ofër, kur ke njës me një që ti je ndryshe? Dhe që shka bu muni? Po besoj dikun ndu këtë ka, faktikisht ka mosha 14 vjeqare, një aktori madhë, ja saj kohem ka pason, tha, apelen këtë sport, tha, se nuk ka për ty, tha, ke qenë kaktore për fmi, tha, nuk je mo për. Aty e kom kuptu, natyrisht se kom marë, nuk e kom marë ofër zemërës kritikën, se mu dokë shumë palidhje, edhe pëse shumë e re, mu dokë që nuk ka drejtë, për e kom kuptu atë presionin e famës. Aty kom fillu dikun 14 vjeqare, ndoshta 15 kom ujtë me qenë, kom njës me e kuptu sa rezikshme mundet me qenë fama, nëse nuk din të ime menagju vetën, besa edhe famën. Shumë e rëzikshme mund tjetë, sepse të thejhësh emotivisht, se mos të flasim për rastet bullizimit e këto që tash jenë shumë në mod me o diskutu, këto i kom pasë në baza ditore, edhe i kom pasë unë thëmë nivel shtetror. Jo është lokal këto. Jo lokal që parë. Ajo ka qenë normale me të nalë policia, lidhje, palidhje, pse ja Adelina Ismaili, tjera, tjera, po... Faqet parat revistave, të gazetave, me qeni bullizuhum, që të gjithmon bëjshë ka thëm nivel shtetnor. Aty e kom pasa rezikshme është fama nëse nuk din me menagju vetë vetën, sjellet tua, jetën tone, privatitetin tënë. E gjithmon kom qenë pra asaj me mbrojt privatitetin prej famës, edhe pse gati e pa mundun.
Kosovën i vogël, gjithë njihemi, gjithë e kemi dikon kushere, në gjithë do të sept Kosovës e ki po. Dikon në familje, edhe ata deportojnë të tema, ne i deportojnë e tjertë, për ka qenë shumë e rancishme me urujt prej këtyne gjanave, shumë shpesh herë, e thamë në thojza, kom hy në gjëna, nuk kom shku në dorsma familjare, nuk kom shku në synetia familjare, vazhdoj të mos e bëj, për shkak saksisht kësaj, sepse nuk e disha si qka po më pret. Po. Nuk më ka vjen një moment kur nuk të shikojnë mos si person, po si brand, dhe kjo, nëse nuk din ti me menagju atë brand, atëherë është shumë e rrezikshme, jemi dëshmitar që ka ndodhë për shambull me Britney Spearsin, edhe pse nuk mund të krahasojmë Kosovën me Amerikë, po shlajfit bre. Po, për kuptaj. Po të regëm, i përmene, du me thonë faqet e parat gazetave, sot për shumë ftyra publike, po edhe për jo ftyra publike, vazhden më konë shumë ma e shprehun kjo, si gjithë kush e ka mundësin me folë, gjithë kush e ka mundësin me të kritiku, po. Atë unajt e shpia, nështë a i ka punë dhe veta, pus, dhe të hajta bëja dhe dikon më një keq, po. Etjerë, dhe po ka njerës të cilë të ndikon kjo, edhe ka një herë i demotivon, ka njerës, ndoshta që edhe pikrisht e kape dhe një farinati, të regon për gjatë viteve, qysh ka rjedh kjo të tisoje, sa je prek në shta najherë prej komenteve, që s'të kam bo mu një mirë, ose sa të kam fuqizua të halo ma shumë, sepse në ashtë ta po njës nga për i vetës, kur për ta bëj këtë pytje, se unë për personalisht i kum kalu në fazat ndryshme, ka pas momente kur më kanë qitë për toke. Po. Jëmë një komplet lost e humbun, ka pas momente kur kum kesh, ka momente tash jam me vaksinume, komplet në të aspekt, du më dhoni mund. A nuk jemi të gjithë. Po të regom me ty, për gjatë krejtësyn e viteve, edhe ndryshimeve tona, si qenje sociale, e si raporte, si zhvillim, edhe i teknologjisë, qysh i ki përjetu ti, qysh i ki kalu krejt këto faza? Qës janë të lirë? Unë e kom një fat të madhë njët, e kom valin, e kom një burë, zdia gudzoj me thonë, mësë po ma marim për jo modesti, po fundit lëtë e marim qështë tonë. Kajtë e mira që duhet më thonë. Duhet më thonë. E kom një burë që edhe nimi herë me jetu, prap e kisha zgjedhë, se e du shumë. Ajo është shumë i munë në këto gjona. Gjo që më ka ndihmu mu shumë. Sëpse shumica e njerëzve negativ e din që të une nuk mujnë me dëpërtu, s'kan mujtë. Edhe e the e ti, dë vakcinume jemi, nuk kan mujtë me dëpërtu as me komente, as kur gjë. Une komente në shosi biznis. Nëse ka shumë mirë i ki punë, nëse s'ka, nuk i ki mirë punë, puno edhe pak. Ashtu, të sështë kamerët, po. Po, është në këtë shekull, të Instagramit, të Facebookut, të TikTokut, të Snapchatit, është biznis, komenti është biznis, që s'ka fatë keqisht, ne jetojmë në një vend ku është kapitalizmi ekstrem edhe gjithë shka ka kalun në duar të tregtis, qëfar tregti e është, nuk e di. Edhe i kom, kur njët nuk i kom marë ofër zemrës. Ndo shta një herë, kur kom qenë fmi, më ka pas ofendu një gazetar, i kom pas dikon 8 vjetë, e di që i kom qajt atë herë, 8 vjetë? 8 vjetë i kom pas. Ka pas guxim në gazetari? Po, më ka ofendu, a është fëmi, apo është kom harru, diçka kështu, në kuptimin që është gru e vogël, e tjera, e tjera, e di që e kom marrë ofër zemrës, edhe aty nuk ka ndodhë kur njët me marrë diçka ofër zemrës. Po sa qërësht kur e di si bëhen, nga kush bëhen, i di krejt për mensh. E një është do të cept këti biznise. Menoj që që aty njëse dhe fuqia, kur ma nuk talojnë shaj. Qka është e vërtit? Po, qka është e vërtita, kanë provu me dëpërtu të Evali. Evali është tipik fmi i rritu në një kultur tjetër, i cili i merë komplet e ndryshe këto gjona. Edhe më ka ndihmu shumë, do me thonë, se kur dashurohësh, janë ismi marë senet ofër zemrës. Edhe të pengojnë. Po u prekëshe ma shumë, po fillojshe me u friksu, mos po të alargojnë, dashnin prej vete, tjera, tjera, mos po thojnë, diçka valjë është imun në këto gjana. Edhe ajo më ka ndihmu shumë. Edhe është imun, edhe më ka ndihmu mu, më ka mush mendë, që nuk guzon ti mu marë me këto sene, edhe pikë. Po besoj që i kom pas fatë. Kom pas shumë fatë, i kom marë si biznis. E kom pas që atë dopsi, kur jo më dashuru që më kanë sulmu shumë, kur jo më artu, faktikisht, më kanë sulmu shumë në ase, po
vali ma ka hek, kështu, si me dorë, edhe faleminderit prej ti vazhdon ende. Që më thonë, kjo është me të vërtet shumë e rëndësishme, që pavarësisht, po them edhe në biseda private, me shohë që nga njerë e bojmë si muhabet, që pavarësisht sa je vetë e fort, sa je vetë e pavarur, sa je vetë e pavarur, edhe financiarisht, po edhe në çfarë do aspekti, edhe krejt rrugën që ja ke shtru vetës, me gjitha ato, kur të vendos me kalu jetën me dikën, ki nevoj me e pasëm shtetjen e partnerit, e vërtet, po. Sepse, qashtu një farë mënyrë njëherë që je e pjotë, e mbrojtë, një kikrat, na mujmë edhe vetë, po prapë kur vendos me qenë, është shumë... 50 herë ma mirë. është shumë ma mirë. është shumë ma mirë, kur e ki ofër vetës dikën që të kuptan, ta kuptan profesionin, ka qenë shumë gjatë në profesionin e njëjtë si ti, edhe unë gjithmonë e them, u valim ka bo diva, unë e kom qenë Adelina, showman, kanktare, i kom ush diskotekat, asi, po vjen një moment njëtë kur e ndin shpirti që po donë diçka ma shumë, po donë me o stabilizu, aty nuk më kalon me rëshit. Sepse une kisha rëshit, une kom qenë shumë e dhonën mas spektaklit, mas dëboj show, dëboj... Më ka thonë, a din mira pianës, po e kom kry shkollën. Pse s'pe merë një piano me bo show me piano? Jo, jo palidhje. Kom qenë kësi tipi, do me thonë. Shumë ma biznismen, se sa aj, ajo është ma artë. Ma artistik. Po, jetë Adelin, bënë e ndetmetet kujtim për fmit e tu. Edhe, do me thonë, ma ka thonë një dimenzion të ri, edhe gjithmonë e thonë, a më ka bo nëse fansat në herën jenë ka në quj diva, është se aj ma ka qenë një dimenzion të ri, ku je që i thëjnë burit bëzoj, burit bëtoj, po mundohet me mbozoj. Po mundohet, ashtë të këqyrim. Po t'i zoj e vetë. Aj, veç, po të qëtë halo ma shumë në si përpoqe. Falimderit e u ta o zemrën. Po du, po kom qëfë edhe pak, mu këthy ndoshta pëse une kom një memorje telefonti, do me thonë, une kom memorje në mdo këtë krejt ato festivalje, koncerte, krejt, si kur ka ndodhë dje. Edhe kom nga një herë një farë nevoje, një farë nostalgje mi u rikëthy, edhe kur isho disa për videove të vjetra, a qoftë edhe ato të videokasetat, e kita ato performancat që unë konë maksimumi asaj kohë, i kumë shiku ka 200 herë, normal që i majnë menë, se s'kemi pas edhe qka tjetër, edhe po them, si do mës performancat tua i di përmenësht të kur ka ndodhë kjo, kur ajo, të kumë imitu. O, loqka jam. E se mrena 4 mureve, kumë kam pave që di 3 shmoqe. A, beson mu, dikur që nëse të regoj që e kumë imitu Saran dhe në kafeneja jo, një më konë imitu si ma i mirë në familje. Oh my god, yes! Po për zotin. Po për zotin. E ndë Zamfina edhe e ma më tojnë quveç pak. Por zotin, Saran. Po, kumë bledhën e po. Kjo është shumë e mirë. E vërtit. Me marë dhe unës. Saranda, me, vetët kujtimi, për të dhe mu ka erë mërmali. Keshë, të dashtë më këthy pak edhe të festivalet e Shqipëris, për shamull. Oke, Shqipëria gjithmonë e ka pas pak atë spektaklin ma gjvillum, organizimin e tjerë i tjerë, po unë e majnë me, për shamull, ka qenë një vit ku kanë qenë veç 4 kongë prej Kosovës, se ishin shumë kongë Shqipëris, një 4, 3, 4 zakonisht heshin edhe u konë, je ke qenë me atë kuqen ato pantolat. Po, fustani transparent, po. Po, ajo nuk ka qenë veç ajo performancë, ki pas edhe shumë eventit tjera në Shqipëni. Kalëzëm pak, qysh në atë kohë, qysh ka qenë ndjenja me shku në Shqipëri, u konë veç të vëshëja, sa konë ndryshe, sa të është ndryshe. Për neve ka qenë krejt bota, të utë me shku dherën Festival Shqipëris, me qenë se dihe që këtu ishte atmosferë lufte, praktikisht. Ishim të përzonën prej institucioneve, prej televizioneve, prej festivaleve, prej gjitha, dhe shkonim atje e tash me përshkru mënyrën se si shkonim, është e dhimshme, është, po mos të ishte tragjike, do shtë ishte qesharake. Duke urujt prej milici sërbis, duke ishty makinat, rrugat të merë, kalonim lumej e liqej me gomone, me barka, me bile nga njëherë bëshim shaka, sa shpëtuan, sa Kosovar shpëtuan me hynë festival, 4 kanë me gjallë, lëtin 4. Do me thonë, qaq ka qenë tragjike, sa që ne detyroheshim me bosha ka me këto gjana. Ka qenë shumë e fështirë me arritë dhere, aty pasaj kur arrije, gjitha harroheshin, si kur puna e lindjes, e kur e lindë bebin i harran gjitha dhimbjet,
harroheshin, po ka pas, nuk muj me thonë që në fillim nuk ka pas një farë animoziteti ndaj neve, sepse tash po e qesim dorën zamër, ishim shumë matë përparum se sa ata, edhe muzikalisht, edhe vizuelisht, edhe fashion, styling, këto gjana, ne kishim hec për para, nuk e di që shka ndodh, po ndoshta pse Shqipnia ka qenë shumë gjatë e mbyllur. Po edhe kemi pas influencë na mendoj direkt prej Amerikës. Po, na, kemi satelliti. Shumë MTV, satelliti. Po ata kanë qenë ma shumë të orientu më Italia. Prandaj edhe në aspektin e spektakleve mendoj që kanë qenë ma zhvillum. Po, na në një anë tjetër. Organizimin e kanë shumë, e kanë pas edhe në atë kohë shumë alarë se na. Edhe aty e vrejshe që ka një farë, filloj një farë. Po dhe ti kishkuja u kitë rëndit me ka krejt kështu skenat. Mu gati më kanë qitë në kryç, kur e kom, ku, po une nuk u lëllë shahe, se une e kom prit që ka me ndodha. Jo, mu gnona jam gati më kanë qitë në kryç. Mu më kanë qitë i mona për flokshë me pritën e pidritorit festivalit ma anë me mi putë dy faqet. Une isha në halë me nanën, une s'kisha për ata 5 pare nuk i jefsha, a thojnë diçka ajo, mami mos një thëmë brit kur t'hymë në vonë të hoteli. Po kalëzëm pak për qëtë guximin tënë. Për që të guximin edhe thymjen e tabuve, sa të herë tabu. E kisha një bindje të u që herdo kurdo ka me ndodhë kjo, pëse mos me bo une? E ka hato ide, ka të veshën së është për një me mu admiru, në atë ko, dhe me thonë mas shumë vjetë, i kemi pa do gjana që i ki boti në dheta, ti ka bu mas anë, i kemi kardashe, nëse tjetra, tjetra. Nuk kemi pas stilista, në atë ko kemi pas roba qepse, dhe kur shkoj shame vizatim, e di që gjithmonë ma ka bu roba qepsja, isha la zot i trunë, vallahi, do me thonë të si e kërka heq, të njëjtë në gjama, thosht e nona ja, me qka e ka donë me bo? 90% nuk ja të regoj isha heq, mami, po du qështot, shambull, po du me lys kene në zemi, pas thjerëzat e bardha, me dalë si vampir, që i ka e mbudallën e rrën zote që. Do me thonë, ama, duke pa perendimin, ka po heq, jo mundu edhe one në qatë, me qenë bile pak, në atë vi. Ti e kone avancume dhe për ata, do me thonë, një kone gjithë një apë për para. Unë e thash, kjo jo stilisja, se s'kemi pa stilista në atë korë, ba që epsja jam, më thëjke, i shala zotit runa, Adelin, dhe me unë e ta bëj, ta qepi këto, ashtu si që po kërkan, ti po ty zotit rujtë se kërkas je heq. Ja kon fut këtë, nga një herë prej mendjes ta, me pse më ka pëlqyni trip, që po i thonë tash, më ka pëlqy shambull me pas një fustan të marun prej hekrit, ose prej qelikut, ose ku ta dione. Edhe veç i ki besu vetës, ki besu intuitës tonë. Po, me intuit, muzikë kom hec me intuit, muzikë kom hec me intuit, shambull ta marim ta shqyom në emision, nuk udzoj kurse se mi u dorzu intuitës teme, se kom një farë frike se jom vete dyta në skenë. Edhe është komplet një përgjësi tjetër. Tjetër, po, ki përgjësi edhe ndaj të tërkujt. Po, nuk udzoj me ja leju vetit luksin mi besu instikteve të mija. Anë muzik, veç vetë onë në skenë, gjitha përgjësit i maj, onë gjitha gabimet janë vetëm të mijat, do me thonë nuk kom, nuk ishte barë për mu, tash është, edhe përgjësia edhe e krejt viteve të karierës, edhe normal që është tjetër, prandaj, kur e njësat thash, kur zdenë shumë, e ki guximin edhe veç që lëshohësh. Tregon pak në aspektin privat gjatë krejta saj kohë, dhe me thonë, ti me siguri se manë men vetën qysh është më smukon e famshme, e admirushme, e kërkume. Jo, kom qenë Zvicër une 8 vjetë, edhe nuk kom qenë e famshme mes aty ku jetojmë ne nuk ka shqiptar. Po, Zvicër gjithë ka shqiptar. Jo, nuk, aty ku jetojmë. E qështë jeni, pra, tregon pak, do është ta me të vetë në aspektin e mitësive. Sa është shtirë një person i famshëm edhe shumë i dëshirum prej krejtve, me të pas që thonë, kejt e dojnë një copë i teje, dojnë me të pas në emision, në koncert, këto, ato, ato, sa ke mujt, okej, fatmirësia jote ka qenë mami, motra, gjithmonë është një rreth që ti e ki pas mbrojtjen tonë, atë shell tonin që të kanë mbrojt, po sa ka qenë e fështirë me pas me gjithë dëvërtet, për një me dhe, sa është? Nuk i me gjithë dëvërtet, kur je ka që shumë e popularizuar. Pa. Nëse ki, i ki mishë të fëminis që të njohen para kamerave, para se me hy kamerat njëtën tone. Për ndryshën nuk ki. Edhe kjo është ajo fatkecia me cilën duhesh me u pajtu. Je brand cilën të gjithë duan të ashesin, po flasim për Kosovë.
A është kjo pse jemi popull shumë i varfën, edhe kur dikush ka emën super të madh, atëherë gjithë duan në një moment jetë, gjithë ata që i ke paramendu shok, duan të të shesin. S'pa ku mu më ka ndodhë kjo. Veç, i kom thonë një shoqes që e kom pas 25 vite, edhe mon nuk e kom shoqes, saksisht përshka kësa, i kom thonë, po pse po më shetë për 25 euro? Wow. Ti shëtëm pak ma shtrejt. Po. Jo, për 20... Po një moment pajtohësh që nuk i momiq. Ose e ki dikon të rangut tanë, që është njëti popularizuar i njohur që e kuptani. Që nuk ka që ka përfiton për e ti. Për ndryshe, shumica dërmuese të kam për përfitim. Edhe dikur... Edhe mas një kohë e bosh edhe mas selektive ndërsa dhe kënë e pranë njërë. Shumë selektive. Unë e njëtën time përveç familjes ime, valit Uliksit, edhe dy motrave, kom shumë probleme i besu dikuj, se kam qenë shumë e tratuar. Po, një moment edhe mësohësh me këto që të mos presësh më, nuk pret me pas mik ose mikesh. Pret atë momentin kër kanë me ardhë ata njerëz me kërku diçka pite, ose me të shit që thash ma herët. E kuptaj, e kuptaj, edhe ndoshta kjo është një pret asaj... është një sakrificë me... Po, është një sakrificë me cilë nëse pajtohësh, ose jo, pa tjetër duhet pajtohësh nëse donë me vazhdu në këtë biznis. A e konsideron në i moment tjetës tone, se krejt menoj që kemi disa momente që i sfida kalojme dhe në baza ditore, gjithë shka është sfidë, edhe me mri me kry drekën është sfidën vete, e mi la fmite, mi qitë ngomë me flajtë e krejt, po janë diçka, disa momente që në mesin si në core memory, që thojnë bashkë në palc të memorjes edhe që mendojmë që ndështa pikrisht prej ati momente këmë vendosë mos më konë që ashtu, se më konë që ashtu, se me marë që të rrugë, ose i kemi mendoj se cili disa momente që menojmë që na definojnë ose na ridefinojnë, ka kemi me vazhdu tutja? A kiti në i qasim momenti? Kom e mjaft, nuk besoj që t'ingloj klishe nëse thamë që ka qenë lufta. Une e kom pa që ka do me thonë brenda 15 minutave me i hup gjitha njët që ka i ke kryu. Nuk më ka ndodhë mu, i ka ndodhë tjerve, e kom pa me syte mi, i kom thonë nanës teme, mami, anisemi, i kem prej Kosovës se e vranë këto, e vranë këto, e vranë këto, do me thonë i shifshe njerës që kanë punu, që kanë arrit, që i kanë gjitha, për një sekundë nuk ishte i gjallë mo, edhe kjo ndryshon shumë sene në trurin e njeriut. E she, po merë frymë, s'po merë frymë, është, nuk është. Edhe po besoj që lufta ka 180 shkallë, më ka ndryshu. Pavarësit se gjatë gjithë luftës kom punu, kom kriju kongë, kom kriju muzikë e tjera, po më ka, ndoshta më ka pjekë, e kom pa që s'ka rëndësi, kur gjo njëtë përvec se t'jesh i gjallë dhe i lirë. Atu e kom pa, atu e kom ditë që nuk, hiqë kur farancije nuk ka. As shtëpit, as vilat, as veturat, as makinat, as qanta, këpuca, kjo kretje në opcionale, pa gjitha mundemi. Aj momenti, tash e kom... është një klik, më vizualizim e kom natu ikë prej ajo rruga prej Prishtinës dherin Shkup, edhe ndëgjohaj larkë, e ajo është zhurma cilës mas shumë t'i njeti frigona, kur i ndigjon eksplodimin largë, se t'kishte qenë ofër, po besoj që e kisha pas ma letë, po kur i ndigjojshe largë, e kishe ndjenjen që gjithë shka ka vdes për rëfteje, edhe t'i e t'u ikë. E po besoj që aty kom ndryshu komplet si person. Në luftun e kom ndryshu komplet si person. E kom pa vdekjen prej ofër, e kom pa vdekjen prej largë, e kom dëgju eksplodimin prej ofër, e kom dëgju eksplodimin prej largë. Kemi shku, kemi qenë kërkushi, s'ke pas as emër, s'ka pas rancijas, aje i veshon, aje i deshon. Një cobë buke ka hongër si kur milioneri, si kur ti cilën, ose ta ka njapë, ose s'ta ka njapë. Dhe me thonë, qithë kemi qenë shumë të barabartë, shumë të varfun, shumë të zero. Në pikën të zero. Aty e kom pa që nuk ka kur gjëranci. Edhe kjo është, lufta është. Lufta është momenti kër mu 180 shkallë kom ndryshu, po besoj edhe jo në pjekë. Po, edhe me siguri që
Në qasi momente, që po thamë qasi momente sfiduse, njëjtë edhe për mu, është pikrisht periuda e luftës, ndryshojnë edhe prioritetet. Po, Janis, absolutisht. Ato që themo, me e pa që ka vërtet rëndësi. Po. A na rrugës ka njëherë mandej dim, kur t'jemi rahat, dim prap me harru. Edhe si, nështë ashtë natyr e krejt normale dhe organike, njerit që gjithmonë njerit donë mandej për ma lyp për ma mirë, sepse është të ke fundit krejt e natyrshme. Po, besoj që është normale. Aty, mirë po, na që e kemi si referencë që atë periud, menoj që me të vërtet jemi ma të përgjithshëm edhe ma falendërues në krejt gjanat që na ofrohen. Na po. So e vren që të dalimin e gjeneratave të reja që ndoshta sot i kanë krejt gatshme, kur ju kallëzojnë anave për telefon që shkena folu, se që shkena thiri, ju do këtë tjetër bot, pak më vjeni nati, kur i thëmë që këtë temë, si janë 100 vjetë që ju më konë adoleshente, adin. Si më vjenë pak i nati, unë e gjithë më thëmë krejt që gjenerat, që to gjeneratat e reja i kësha që unë ushtri, i kësha fut ushtri në obligative. Bile një një jo. Bile një një jo. Spa ku shtretrit e vetë mësohën të regulojnë, spa ku robat e veta të sistemojnë, luft jo, jo nuk ja kësha dëshiru as kuj, po ushtrim po. Veç le të shojnë, veç le të mësojnë disiplinën, veç pak le t'i gjujnë me bo pompa në lëqë. Po, e që mështë të marë si të mirë qena. Edhe mështë i marin gjana që shënë, jo luft veç ushtëri. Po, për kuptaj. Të regoma pak edhe që të periudën gjatë kohë sa kjetë unë Zvicër, sa u kone fështirë se shpesh njerës që janë popularizumë, kam famë, e kërkojnë privatsinë, e kërkojnë një periud ku së më një kërkosh, daljëm i lirë, s'ka lidhe i konflikte lame, atë palame, etjere, etjere, po mas një periud e shumë të shkurt, janë ismi ju mungu privilegjit cëllin e kanë, edhe e kanë pasë për gjatë jetës. Qysh ka qenë me ty kjo, se kina e ti ko pak ma gjatë në Zvicër? E qëdëshme, mu askush nuk e mbeson që mu nuk e mungon, ajo që me ndunia për rëthmeje. Unë e kom nevoj për pushim, unë e kom nevoj për de-stres, sepse kam kalu dekada në stres. Fama është stres i malë. Du është tjesht gjithmoni gatshëm për me të fotografu dikosh, për me të bokeq dikosh, për me të ngacmu dikosh. Fatke cisht në Kosovë ka ma shumë anë negative se sa pozitive. Ka dhe pozitive, mos të tepraj. Mirë po ka ma shumë negative. E për mu ka qenë sikur, Zvicra sikur me dalë prej burgut. Unë e kom jetu me 6 kamera në banes, unë e kom jetu me 6 njerë sigurim në banes, pa të arë një moment kur mu nuk më ishim me, literalisht nuk më ishim me menagju popularitetin e tjera e tjera. Presion e stresin. Edhe i ka, mami ka thirë sigurimin, i kemi pagu edhe ata në kanë rujtë të banesa, i kena instalu kamerat e tjera tjera dhe nuk mu ka duk, nuk ka qenë jet, ka qenë burg. Edhe gjithë më në thomë, kur jom shku në Zvicër, jom dalë prej burgut, nuk moj shame imaginu që une moj me dalë me vrapu, moj me dalë me biciklet, moj me dalë me ble, jom su me ble me shkur një tem, nuk kom ble as buk. Një kilogram buk, Adelina Ismaili nuk e ka ble, dheri sa martu me valin, moj shame dalë me ble buk. Nejse, nuk po thomë që... Po, kur ditë shanë qytetet maja i shifshe shqiptartë edhe ase po shumë ma pak se sa në Kosovë, normal. Edhe për mu ka qenë hera e parë me shiu lirinë edhe më ka pëlqy shumë edhe vazhdojnë me më pëlqy. Unë e sot e kësaj dite kom presion prej valit, Adelin vesh një kangë bre, o, ju se kom trauma. Hala edhe unë e për tëma, Adelin vesh një kangë bre, se naki longa. Aj, nuk i ka një avë që më tha, fa qysh s'po t'vjen marë, fa edhe unë jam, fa, kom qenë fans, ta vesh një kangë, bre. Vëshe? Motrat në bojnë presion. Adelin, që s'po të merë mali, bre, po jo, bre, se s'po du. Kuptam, s'po du. Vesh edhe pak, të shioj lirin, të shioj mbrëmjet me uliksin, mëngjeset me uliksin, edhe, po, hajtë se ka kokë shyre. Normal, normal që ka kokë. Unë e po tomë, shkuar janë si, sër ka qenë si me dalë prej burgut, për mu. Interesant, se për një me... E kom që ju gjitho moment. Për një me njerës kanë nevoj... Nuk më ka mungu fama asë në sekund. Adin, pra ndaj po të pësë, se ti nuk je edhe një njeri famshëm. Ti je famshme. Apo kupton, tani jonë plët që kanë kalu në për nëndegë, ka një herë jonë disa që jonë e thëmë si limonati, kanë 5 minuta famën edhe harrohën e krejtë. Mirë po më konë Adelina Ismaili, është
Adelina Ismaili, apëdin, masanej, jënë do venet zbrazda, është shumë, mu konë Adelina Ismaili. So, jënë gopë, e nuk pëdin që ki fansa që janë endet uritur për ty. Po. Thash, po më vjen kesh, thash në gopë një dhe jo. Po, nuk e kom, nuk peni nevojën, jo me ngopën famë, jo me ngopën gjithat mira që tja profesioni. Tregëm, si tash njeri për një ma kur përbëjke si do mës 40 vjetë, për janis ke, me një moshën pak, edhe për janis që me reflektu të pak të në mu edhe po them me njerë që folë, se mo nuk është vishë mu habeti small talk që abone ku lyve, ku veshe, po mu më pëlqenë temat kur flasim për një me për gjana të mrenshme, të shpirtit, të emocioneve për një me që i kemi mrena në shpirt. Edhe kjo reflektimi që po vike me 40 që nëshë interesant se po fillojshë me analizu vetëm pse jo më kështu, pse e bëj këto, qëfar paterna kom për cilë gjatë jetës, pse pikresht këta njerëzit gjedhi njetën tem, ose pse pikresht këtë manie kom, ose këtë fiksime kom. Tregom, a ka diçka që ti mendojnë që ndështë ta pikresht profesioni, puna, fama, apo qofte dhe vetë shtirësit e jetës së latë junkon atëherë, kanë kriju nëj patern në njetën tone? Besoj që po. Po. E kom një disiplin me të vërtet ushtarake, jo me fiksume mas disa qanave, po më vjerë mare me tregu, se po më shumë po më nga cmojnë, shumë, vali, pari, motrat, dytat, jo me fiksume mas pasërtis, ma mori mendja, organizimit, arritjes me kohë, ose 15 minuta për para, gjithkon e urej njerëzi që vonojnë, e urej vetën kur vonojnë, e tjera, dhe më tonë njën do paterna, që po thute, që i përcjeli, po besoj që janë dikemi i kohnave në të cilat kemi jetu, edhe edukatës. E kam një pytje kështu që mu mdojtë. Për shamullat të ndodhë, jem pushim. Oshtë fiks dit pushimi. Edhe ti të qohësh, edhe e këshyrorën, e ki stresi një vënu dika, në masa ne i bjen me, muj me flejt. A të ndodhë që kjo? Po. Sa të vjen që nap i vetës e mu mjen? Po që së vjen që nap i vetës që më prishet kredita në atë moment, është një farë. Një farë boksi, po e kom gjithmonë, e kom. Që ti ka duesh më konë? Jo më vënu. Ku je vënu kërkon, bjerë flaj, bre, trusë që aty. Po, edhe ta një gëzosh, wow, mujme flajt. Ose mujme naj derivon me këshur një film, që s'ko mu që herët, ose diqka. Dë më thonë, veç ke fillu me do ashtë atë kohën tone. Po. Ma shumë për veti, ma shumë për djallë, ma shumë për valjen. Po. Edhe... Ka kohë që kom fillu edhe vrehet, po e thashtë edhe ma herët, të në gjithmonë e kom bajt jetën privat, jo mundu, s'pa ku me mbajt shumë largë, edhe thonë që fati e donë sekretin. Fati lypë sekret. Po. Ju kom përmbajt kësajna, po kohën e fundit kretë kohën të me e kënë kushtu familjes, edhe vazhdoj. Nuk moj me imaginu, në me dalë në klab me knu, në diskotek me knu, e me lonu liksin vetë gjithë natën. Ato nuk moj me paramendu. Nuk e di pse, po më nga cmojnë, po më thojnë që nuk është mënyrë, po më thojnë... Prioritetet kanë ndru. Kanë ndru prioritetet, po më thojnë që jëmë të e të pru, shumë jetë i bo Adelin, shumë jetë i dhonë kohë Adelin, shumë jetë i lazdru Adelin, kjo bo djali nënës Adelin, po të hisë po më interesan. Më ka mungu, ndështë apo e kompenzoj kohën që ja kom dhonë skenës, e nuk e kom dhonë në familje. Edhe tash po e japim familjen teme, me Valin e me Uliksin. Po mundohën alë qdo minut që e kam, me japa të. Edhe kjo është shumë e bukur, që ka pëthu. Po mungucin, po më thojnë ka vdek ambicja, se thash po, ndoshta ka qenë koha. No, e the unë e kom shpik ambicjen, dhe është më thonë. E ka shpik Mona, valla. Mona ka shpik ambicjen. E kom shpik ambicjen, sa u mirë është. Mona e ka shpik ambicjen. O, zotë. Jo, kur kthehesh mrapa në kohë edhe i mendon shumë njerë, se krejti kemi shumë, me siguri që disa gjana i kishim bo ndryshe, diqka kishim bo ma shumë, diqka kishim bo ma pak, ti the që ndoshta dënë me kompenzu kohën që s'ki mujt me kalu me familje sa ki do është, ta shë kompenzan. A ka diqka që nështa e kishe bo ndryshe? Ose
A ka nëj qoft event, qoft projekt, qoft diçka që menon që nuk është çmu mundi edhe prezenca jote qëtëso është dasht dhe thjesht së është dasht me bo. A ki, për mësë me thonë pendim, se është pak pendim, po gjatë rukëtimi tënë, a ka diçka që menon që ndështa ta kishe bo ndryshe një sen, ndështa ishko ndryshe diçka, apo thjesht menon që gjithë qka ka ndodhë për një arsye? Une shumë herja kom bo vetës këtë pytje, përfundimisht besoj që gjithë qka ka ndodhë për një arsye. Shumë herë kam vajtu e kam bërtit e kam qenë e stresume se këtë projekt ja dhash këti personi, pse bashkëpunova me këto e nuk bashkëpunova me dikon më atë mirë, e tjera. Mirë po përfundimisht ata njerës që i kemi pas, tjerë nuk ka pas. Në me thonë, kom shumë pendime, nëse i hymë analizës, kom shumë pendime në aspekt profesional. Pse ja dhash këti këtë projekt, pse e bona kështu e nuk e bona ma mirë, pse lejova me mdërhyje, nuk e ndigjova veç trunin të, e tjera. Mirë po ato janë dvogla, jo diçka që mu mbetët pengë. Realisht nuk e kom asin pendim. Po sa qërisht, njëtën private krenona shumë, me jetën teme, kom arrit me rujt, diçka kom arrit me rujt disa parime, kom arrit me rujt disa prioritete, kom arrit me kriju diçka që ka qenë shumë e fështirë, t'jesh Adelina Ismaili, e të kryosh familje, e të kryosh, e të ruash familje nga ndikimet e jashtme, është ende vazhdon t'jetë e fështirë, profesionalisht nuk është se ja kam dhonë 100% emocionit temun e profesionit. Ndjenjen, dashurin, i kom dhonë shumë dashni profesionit tem, po jo krejt qenjen teme. Gjithmon kom rujt diçka për ma vonë. Edhe nëse kom pendime, nuk janë që mbojnë me vujt. Kom pendime të vogla të tipit se s'dilësha në Angli. Po, për shembol. 16 vjeqare, ose 14, ose tjera, mirë po, jo, diçka që më bënë me vujtë. E ki pas kësi momente e përmenda për shemullon para do dite me dhimbje të të mërshme, të dhëmbit, po ma i që faqe 2 orë, e kjo u konë fëqe fundit, sepse kemi pas raste me kanil me ma i që faqe, e tjerë, atë kujtohë ty diçka që kur këthehësh, ke majt koncert me temperatura, e smuta, sa ka ndodhë një problema. Ki di qka kështë që e manë menet që se harrojnë, heqa ka tënës. Une nuk e di që është me shku në koncert pa marrë injekcion ose infuzion. E mbajshë një koncert, edhe e dishe që ki më uftovë, sepse s'kishte kusht e punë. Nuk e nëzhenë salën kërkush. Nuk i interesan as kujt, a ke hangër, a ke pje, tjera. Do me thonë, kusht e punë, shtazarake, ne kemi punun ato. Nuk i zhveshtore, po ki vecehin, hinë ndërrow atë, ndaqë, mos daqë. E dilë shkëllqe, mahnit e publikun. Hajde, Adelin, mahnit na. Zgërdhio. Kërkush nuk ja ka pas haberin, qëfar shtirësish ke kaluti deri sa këtë dalin s'ken. Qaj është qaj Oana Isbergu që se shek kërkush, që menojnë që ndoshta i ki pas 4-5 shërtore këtë. Une ende mendoj që bota ju e shumë e bukur e teatrit e shfaqeve e aktrimit, e shumë e bukur se sa bota e muzikës, sepse na kemi pas me dëvërt, neve na kanë organizu, fatkesisht në atë profesion, ende janë njerës që janë lomi, që e thot një fjallë, njerës që nuk i ka shku mendja, që një femën ka nevoj me pas në zemje, në zhveshtore, e tjera, në zemje është bazike, unë gjithon, edhe, që ka me bo, merë infuzion, merë injekcione, dil, shkëllqe, vizla, barnat me vete, e tjera, dhe me thonë, në baza ditore ka qenë kjo, me kanila, që përthukti, e tjera. Nështë ta pikrish që kjo pamundësia, për me i pas gjanat e gachme, që shishë dasht me i pas, sa më nënë që bashkë që kjo nga ka bo matë forte dhe matë gjendëshëm. A është e, po, gjendëshëm, po, të fort nuk e di. Të fort nuk e di, sepse tash po e nëzo vetën, duke thonë, pse se kom dërprej marët, pse i kom duru këta njerës, pse i kom duru këto kushte pune.
Pse... Kemi dit ma mirë. Apo, nështë të kemi pas pik referencë. Ma mirë, s'ka pas pik referencë, s'ka pas ma mirë. Askush se kejtë kanë qenë njej. Se për që kena i 16 orë në gjerim për me darë drani me knua, diçka, do me thonë se ka diskutu kërkosh, mi aftën, duesh më koni lumëtur që je aty. Do me thonë ka pas edhe kësi senet, pak të në une i kumë përjetu në fillimet e mija, nëse kumë pas me prezentu diçka edhe, është dashtë me pritë edhe 4-5 orë me e thonë një fjali tjetër e tjerë e tjerë. Pytja që në qënë e du mas shumë tje dhe që shumë me nëjë që në këthen pak ka vetja, se po thamë mas 40-tave shumë pjo këthejshë vetës, është qysh ishe ni me u taku me Adilinën e vogël të? Qëka i kishe thonë, aja ki përmbush ambicjet që i kishe pik, dëshirat, pritëshmërit, sa ishe ni prenojnë? Adilina... Adelina jam që e kom foto. Oh, zame, jam. Adelina e vogële ka pas vesh një ambicje, me dolë me knu në lagje dhe me bokejt me qesh. Wow. Edhe, po besoj që ajo ishtë, Adelina e vogële ishtë të meru prej meje. No, no. Ik. Ik, qëfar stadione, qëfar salat sporteve, ik. Ik, mos të shosit. Po besoj që ishtë meru, po, unë e gjithmonë e kom thonë, kom arrit shumë ma shumë se sa që kom andru, duke bu sene që mi ka thonë zamra boni. Unë e vesh në muzike kom këtë guzim, me bu sene që zamra më thotë boni edhe në ali trunin komplet. Pra ndaj nuk po më kuptojnë këta të mitë, sa fështirë është për mu me boni kongu, në ullë nga 6 muaj, nëse duhet 24 orë në ditë, 24 orë në ditë kom ju kushtu, kom e qenis, si kur këtë goblenin këto, kom e qenis derin imësit ma dvogla derisat i qmendi, me producenta e me krejt. Kjo ka ndodhë gjithmonë me kangë që i kom pasë për zemër, i kom qmend, edhe inxinjerat e zonit, edhe producentin e kom qmend, edhe krejt, derisa kapshin kokën u drejtojshin ka mami, mon, a mun është me na hek qafe, se nuk po kuptojmë asë shka është ka hëbën. Deri sa dilke produkti final, shumë ma letë e bojë një fëmi, se sa një kangë. Për që intuitën e ki shumë të rëndësishme, apo? Duhesh me e një? Vesh me intuitë, une e në ali trunin komplet. Mirë po për mua shumë e sikletëshme, shumë ka punë, shumë. Edhe gjithmonë kom thonë, kom arritë shumë ma shumë se sa që kom andru. Nuk i kom pasë këto ambicje kur, po menoj një Adelin 8 vjeqare, 9 vjeqare, 6 vjeqare, nuk i ka pas ambicjet. Mukon super yllë. Mukon një farë super yllë. Nana ime do të thoshte, ka ndodhë aksidentalisht. Jo, veç aksidentalisht ka ndodhë. Jo, e kom pas një farë rrugë, ka kom hecë, i kom do parime cilat nuk i shkeli. Asi me gjithat e prapë thomë, suksesi ma i madhë i jemi, është krijimi i familjes, sepse tash e kom pas sa ka investim aty. Sa shpirt ka aty, sa emocion, sa dashni ka aty, sa mirë kuptim, sa do është me bo kompromis, sa do është me dhanë, shikon sa po mere, tjera e tjera, dhe me thonë, Adelina e vogël, pra po thomë, nuk e dija shka do t'i thoja, sënë. Më falë, e kom të pru, e kom të pru me famshme. Vace, e kom të pru, po. Aktrimin? E ki provu edhe krejt e kam lërsu edhe në atë ku që ki talent për aktrim edhe për një me je kon fantastike gjithë në krejt atë projekte. Te u ta krasni që që to... Më zbaj gare, po ati ka soheri ku më këshyra. Unë e vesh më fry më i tash. Sinqeresht. Tash e përdori unë këta. Mu më ka thonë te u ta krasni që kon talent për aktrim. Unë e këtash që të kom pas inspirim gjitha aspekt, po që me bu që zdisha me kru ma mirë, ta një hajt. Qka po të vëjnë te u E du shumë, për nuk besoj që e kom durimin që e keni jo aktort. Apo? Garant ju e dëni shumë a shumë se one. E du shumë, për me mujtë me kry për 5 minuta edhe me hecë. Nuk e kom durimin, nuk e kom... Po besoj që nuk po e dëjshë aqa shumë. Ose nështë ata shëshë që ashtu? Nështë. Nështë. Të rëgëm, sa me nën që kishe mujtë më kom për krasë edhe sa e kishe dëshiru një... jetë t'ilë super aktive, me shumë famë, me krejtë këtë stres edhe me krejtë këtë shmim që e ka për Ulixin? Nuk e kom fsheh asë një herë që nuk ja dëshiroj. Sepse kam frikë. Kam frikë që stresi i tepër, janë tjetër gjeneratë këta. Këta nuk kalojnë në për sfida që kemi kalune, këta nuk kalitën si jemi kalitëni. Këta në gjeneratë e digitalizimit,
I kanë gjanat shumë atë gaq me shumë atë shpejtën. Kam shumë frikë që ndoshta nuk do mund të përballon të stresin. Mirë, po nëse vendos me hi asaj rrugë, pa tjetër që do t'i ndihmoj aqë sa kom fuqi, dherën pikën e fundit, do t'ja spjegoj fështirësit, do t'ja spjegoj përparsit e tjera e tjera. Mirë, po prapë, tham, nuk është diçka që do t'a dëshiroja për te. Nuk është, kurse si nuk ja imponoj, ka talent për muzik, shumë ma shumë se sa që kom pasone në moshën e ti, e di me vlerësu, që ashtë di, mirë, po nuk është diçka që ja stimuloj. Po, e kuptoj. Se, kur kalon një kohë edhe kur këthej është prapa dhe ishe sfidat edhe ishe momentet kur në është ta në një mënyrë caktume dhe i rezikum ke qenë, pej qka fido, mu personalisht të më ka psiklet qka nëse qika jam është në qatë pozit ku une i më konë edhe që zoti ka do është konë pështu, po onë zdu mu konë qika jam që aty. Absolutisht. Pra ndaj po të pësë se po du me e marë qatë njënjën tonë e sa e ki. Absolutisht. Për deri sa nuk ki punë me masat të gjëra, nuk e din sa rëziqet janë. Ka fanatik fetar, ka fanatik politik, ka njerëz me të meta mendore, ka njerëz ne harrojmë nga njëherë se kujt i drejtohemi. Dhe kur ki pun me masa gjëra, aty fillon me e kuptu, që dikush është me të meta mendore, këtë po flasë në basë të eksperiencës personale. Njeri që e ka bo gati thikën marrë me të vra, njeri që e ka në mendjen e ti tje idealin, në mendjen e ti tje armiku, në mendjen e ti tje dëgjalli, projekcioni ti, edhe ti nuk mundësh me bindë të kundër të në dhe është e kotë me provu. Fëmiju jam mu balafaqu, me këto sene që unë jam balafaqu, që ma shumë kom nejtë në polisi, se sa në shpe në një periull caktume, kur kam fillu, kur nej kam su banese, nej kam fillu me ardhe me asi, nuk ja dëshiraj. Ndoshta, po tisha mashkull, po tisha babaj i ti, ndoshta dhe kisha pas ma let. Po prej pozicionit nanës, po besoj që na vetëm dim me u frigu, me i rujt, me i mbrojt, edhe nuk ja dëshiraj. Edhe kure njeh mirë këtë industri, e njeh mirë atë teren, sa therrat jo në to, normal që më ndej e shumë ma skeptik, ndoshta për... Ma skeptik, ma mbrojtse, ma helikopter mama... Po, helikopter mama jemi, po krejt. Tregom, krejt i kemi ato, i përmenëm disa pej momenteve, përmenëm edhe luftën edhe shumë se me folë me ty, kush e dhe dhe një muj, kemi qka me folë edhe i kësha nëzërë qëtash albumat, tute, krejt, me folë, më knaqë. Po krejt i kemi ato momentet ku ka njëherë njëhem ma të dopt, ma të përhumbun, ma më së thamë dikush prej neve ka prietu edhe nëj angth, depresion, thjesht momente ku ka dosht me nejt veç vetë, dikush ma shumë, dikush ma pak, më varë qësh jemi edhe si tipa, si të ndërtume dhe si periuda tjetë, se krejt. Po dikon se cili e gjej mënyrën e vetë se qësh... Me dollë për jasaj. E gjejmë dika, a është ajo një loj meditimi, a është një lutje, a është, po themë, se cili i ka atë vetat. Qëfar metode ki te, ose ke pas për gjatë viteve, për me gjithë pacën me vetën tone, pacën mendore, edhe thjesht me izolu vetën për këtë zonave tjashtëm. Qofshin të mirë, qofshin të keqë, se ka njëherë njeri ka nevoj veç vetën me ngu. Dërisa jo më taku me valin e kom pas shumë shtirë, sepse kryesisht bisedat i kom kry vetë, për mos me ngarku mamin. Ka pas ngarkesa mjaftë, nuk ka duke pa ndershme. E ki kur qyë? Po, pa tjetër. Qikat e kanë këtë afsi me rujt nanën prej ekstra ngarkesa, sepse ka qenë hiper e ngarku me. Kur jom taku me valin, kom qenë një pik ku ka qenë shumë fështirë për mu, në aspekt privat, edhe tash i kom terapi, i kom bisedat me to. A i len gjitha, edhe vjen ullet, edhe bisedojnë. Edhe i qesim krejtën tavolin. Qka po të pengon? Pse po të pengon? Ku po të pengon? Qka me ndon që mundet me qenë pasojat, e tjera, e tjera, dhe me thoni him, fillit. Me thonë si terapi, si psikologi. Si terapi, edhe më ka thonë, kom e njës me të marë parë. Ska. Ska, okej, shohim e bëjmë.
Wow, me të vërtet është, është po me na iknacime bisedu me ty si cilën herë, po i kom edhe 2 milion pytje në kry. Do me thonë si cila vishë është të mardë, gjithë shka po du me të vetë, edhe ma shumë për veti. Mirë po, a ka edhe nëj diqka, apo nëj mesaj që kishe mujt me, tash jo me t'inglua si klishe dhe unë mendoj po, po me krejt përvojën tone, me krejt ekspertizën tone, në aspekt profesional, edhe një jetë private shumë e bukur, edhe shumë e admirushme për mënyrën që shpekalzon raportin të lëneki me Valin, me Uliksin, pa dyshim, asë që për diskutoj, për krejt qikat që ose edhe djakanis kësaj puna, ose me ndojnë e herë me hi në showbiz, në qëfar do fushë të artit, apo edhe thjesht veç janë të nashiku edhe janë të e kalun dështë anaj moment, jo të letë njëtën e vetë, që ka ju kishe thonë që... I vetëmi mesaj që unë e kisha mujtë me i thonë dikuj është që anglisht i thonë keep it real. Bohoni vetë vetja. Bohoni gjana prej zemre. Gjithë shka që është fake, e rejshme, herdo kurdo ka me dështu. Kemi 1 milion yje momentalisht që i kanë me miliona ku ta dion klikime, followersa e tjera. Une me minuta e di kur kanë me përfundu karierën, sepse nuk janë vetë vetja, sepse gjithë shka që propagojnë është e rejshme, sepse po e bojnë për Instagram, për TikTok, për Snapchat e tjera e tjera, orë që sharake, është e dhimshme jeta për rjetë sociale. Veç bëni gjërat prej zemre, qka do që është prej zemre është e mirë, kure keqe s'ka me mujtë me bo. Nëse ja undin zemra, bojeni. Nëse djegeni, e keni bo prej zemre, bojeni prapë. Prapë që prapja ka. Edhe nëse djegësh, nuk ka dertë, sepse bëni prej zemrës. Veç bëni gjanat prej zemrës. Veç bëni gjanat prej dashnis, prej sinceritetit. Në faktikisht edhe kjo puna e famës që e përmene, e din me minuta dhe me sekonda kur kom i përfundu, sot është krejtë ndryshe, për një mes sot është gjithë shka. Për para, e di, dhe me thonë, kur ke dalë në faqet partë një revistës, ose është shkru një shkrim për ty, u konë, wow, sepse që ajo është ledzue, riledzue, mrena një muje, sot është gjithë shka fast food, gjithë shka është e shpejt. Sot vjen keq, ose sot vjen mirë, në këtë aspekt, se gjithë moni ka dy ante medaljës, edhe që ka menon si kur të shkonë që kjo digitalizim në kohën tone? A i kështë pas karierën ma të shkurt, apo i kështë pas shumë atlet? Nuk është e digitalizimi, jo, jo. Êshtë edhe Rihanna është në kohën e digitalizimit, është ka jetan, edhe Beyoncé po zgjasin. Po. Po edhe ti e të zgjatë, po unë po flasë në fillim, krejtë në fillim. Aha, okej. Nëse kështë egzistu Instagrami, Facebooku, që mre në anatës mund është mu bo superstar, që ka menon, a nështëta nuk i shkon që kërë rëgëtemi pasu një oti që i shkon, a nështëta i kështë pasu shumë aletë edhe një maj kështë shkun anglinë. Shumë aletë e kishim pasu dhone edhe ti. Po, garantë dhone. Sepse kishim shku, kishim bo foto, kishim mendu për ma vonë, që shë mendon ti sot masiv jeti shfar projekti dhone me pas, e ku dhone me arrit, na jemi tipa që kemi ndërtu rrugë, që kemi ndërtu të ardhme, ne kemi punu, unë e kom punu sot, po kom e ndu ku kom e qenë mas 10 viteve. Pe kom një bindje që shumica e kanktarve dhe kanktareve mendojnë që ka kom e bo mujin tjetër, edhe që shka me pagu kreditin nuk u zën, arti nuk u zën munis në atë formë. Arti lypë komplet një jetë. Vërtet. Mi a kushtu. Edhe nëse nuk e din ku je në fond, atëhere po besaj që nuk jetë i bo artë, jetë i bo konzomë. Konzom bashkë. Edhe këj konzom po shihët, është shumë modern në Amerikë, për shambull, ku dalin një avë zgjatë një kangë, ma ne i del me kangët tjetër. Limonata, që thashone. Limonata. Edhe ka edhe tjerë, ndoshta ka edhe tjerë. Edhe pse pak për shë tjerë. Zemër, unë e krejtë që ka muj me thonë seriosisht për zemërës, edhe njëherë, përveç falim diri që i erë dhe sëtë. Jo, falim deri ty që eftove. Dhe mas shumë vjetë, faktikisht, jam tre feshe privilegjume, që mas shumë vjetë, 7-8 vjetë s'ke jep intervjist, po kjo ke muhabet, s'ke intervjist. Bash muhabet mes shoqes, aja që apo na mungon njëtë private, për kompenzojmë unë e të utat që to. Tak, që s'po shihëm, sa po kemi qef, po du seriosisht kështu pa do është me t'inglu klishe, se
normal edhe vet nuk ja thëm gjithkojna me që ka të zemër këta, jo gjithkojna, po Adeline kemi. Faleminderit për rrugën që na e kishtru. Faleminderit te u. Sepse je kon e para që na e kishtru rrugën, na ki bu me besu në ndra, na ki bu me e pa botën si shumë atë madhe, jo veç ma hallën ton, që aty sa dhe kusherit ton, po na ki bu të të pa ty me besu që wow, një qik, po guxajka, po dika, po mojka, edhe po bëjka që shto. Jarë zakonisht, faleminderit. Faleminderit ty. Edhe është një falinderim jo veç për meje, po edhe për krejt gjeneratës tem, po edhe për shumë qikave, që seriosisht mësë mu paskon një nismëtare si kur te, e që mandej ka pas edhe tjera, me na eshtru rrugën, sot s'kishim me pas që ka qikat guximshme, që kanë një zarë shumë të fuqeshëm, edhe që jonë të bo për çdo ditë ndryshime pozitive në krejt këtë botë që është kaos, e që halo vazhdojmë e luftu për të drejta elementare, cilat si shdo ashtas me u diskutu, po na vazhdojmë halo me luftu, kështu që faleminderit për i zemrës, i shalat kemi... Po dhja shka me thonë, te utë më ke ngushtu shumë. Vëqëzuar, i shalat kemi për gjithmonë edhe jo, faleminderit shumë që ty faleminderit, nuk po di as çka më thon. Kur javish gëzuar, edhe faleminderit që erdhe. Gëzuar, e kemi hapur që po shkojnë avë mushin. Gëzuar zamër, faleminderit për i zamër të mirë.